Zbulohet lidhja e Sajmir Tahirit me Jorida Tabakun dhe Ogerta Manastirliun, askush nuk e dinte. Ne i shikojmë në kuvend, ose në komisionet parlamentare ku shpeshherë përballen ashpër me njëri tjetrin, si kundërshtar politik, por disa herë politikanët tanë kanë njohje shumë të vjetër me njëri tjetrin. Madje në kohën kur nuk ja kishin iden politikës, por kaluan vitet më të bukura të jetës së bashku. E kemi fjalën për periudhën e gjimnazit. Besojeni ose jo, Sajmir Tahiri, Jorida Tabaku dhe Ogerta Manastirliu kanë qenë shok në një klasë në gjimnaz. Në maturën e vitit 1998 në gjimnazin Sami Frashëri, në Tiranë studionte Sajmir Tahiri, Ogerta Manastirliu dhe Jorida Tabaku. E kujtja merrte mendja që nga kjo klasë do të dilnin tre politikanë shumë të njohur shqiptarë.